ndahet nga jeta personi më i moshuar në botë pak para mbushjes së 115 viteve. Në mesin e qytetërimeve dhe historive të panumërta, një ngjarje e veçantë ka tërhequr vëmendjen e botës. Një udhëtim në kohë që fillon me lindjen e një personi të veçantë, të destinuar të shënojë një rekord botëror. Ky individ, i lindur në një periudhë të largët, jetoi nëpër ndryshime të mëdha historike, duke u bërë dëshmitar i shekujve. Gjatë jetës së tij, ai pa zhvillime të mëdha teknologjike, politike dhe sociale që ndryshuan rrjedhën e historisë. Pavarësisht sfidave, ai arriti të mbijetojë dhe të lulëzojë, fal një mënyre jetese të shëndetshme dhe një optimizmi të paepur. Edhe pse çdo ditë ishte një mrekulli, ai nuk ndali së treguari historitë e tij të pasura dhe mësimeve të jetës. Familja dhe miqtë e tij e përshkruajnë si një burim frymëzimi, duke treguar përqendrueshmërinë dhe forcën e karakterit të tij. Ndërsa ai afrohej ngadalë ditëlindjes së 115, bota e mbante frymën, duke u përgatitur të festonte një moment historik. Mirë po, fati kishte plane të tjera dhe vetëm 2 muaj para kësaj dite të veçantë, njeriu më i vjetër në botë ndroi jetë. Lajmi i humbjes së tij bëri xhiron e botës, duke trishtuar zemrat e shumë njerëzve që e ndiqnin historinë e tij. Megjithatë, legjenda e jetës së tij do të vazhdojë të frymëzojë brezat si një testament i qëndrueshmërisë njerëzore. Historia e tij na kujton se çdo ditë është një dhuratë dhe se jeta është një udhëtim i mbushur me mrekulli. Le të marrim frymëzim nga historia e tij për të vlerësuar çdo moment dhe për të përballuar sfidat me guxim dhe optimizëm. Në fund të fundit, legjenda e njeriu më të vjetër në botë na mëson se forca e shpirtit njerëzor nuk njeh kufi.